Shpesh herë në biseda të ndryshme dëgjojmë pyetjen është më mirë të dish apo të kesh. E mira është të kesh të dyja në fakt, por zakonisht edhe fatkeqësisht situata paraqitet si në vijim. Hola, ¿qué pasa, Miguel? Se arrivato nel Jalar of Jugo, South of Albania, zikan. Po ta sejmë në lek në dhe, o zikan, dhe, pëse gelëm të shku në përmative, pora, pora, destinacione të ujarë, të në marë lek të ujarë, këta shorrat e botës. O, kërët lek rëm dhe lek Shqipëri, o zikan. Por, rëm të botrat po, ka barjerë. Urdroj, një sekundë, zotrim, falë. Erdha, vetëm një sekundë. Shampanjën, ma që trejtë, to dhe kërët lokalit, serase. Ok, shampajen më strendja u sjellun zotri, po lokali është bosh akoma, nuk kanë filluar, sa kemi hapur, s'ka ardhur njeri. Illa, kur të vinë, lëre këtu, lëre në tavolina, kush të vinë, thuj, ka falës edhe në ishqinë, s'il, mishqinë, si. nuk kemi qinë, zotri, më bëjnë keqë, po shampajen po e sjellë moment. S'il, më që tre, të në rëpë. Po. A, rëpë, sa e pasë vjera, jo të rëpë, si të njëkë. Ku janë të lepërushet e jugut, rëpë, si të zjerin kjeret? O, si kam, pëse s'ko fem në rëpë, si tu? Nuk kanë ardhur akoma, akoma herët, më gjithë. Shumë mirë, si kam. Shumë ambjati mirë, rëpë, të keni bo shumë bukur, rëpë. Ftyre po, me. Franci, ti? Po, rëpë, kam njef, ku shjeti? Nuk më marrë në fare, mu? Jo, rëp, falë. Kush e mërë, zikat? Me gjithë mënd? Jo, rëp. Laja. Kush mërë? Laja. Laja? Nga gjimnazi, po. O, rëp, te botrat! Ua! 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 Rëp, ta, ku je, o, zikat? Ku je, o, dirë? Ullu më rëp, tullu më rëp, ullu se e shkrep prap, rëp. Qipi sheku? Nuk ka nevojë ta shkrepësh me Franci, nuk ka nevojë. O zikat, po ku je moro? Ku je moro për ty përmes bote? Ulu moro, tulu. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë përmes. O zikat. Si je? Hec për se kena fishek boll. Si kalon? Mirë, faleminderit. Ulu, ulu, po frikë, po frikë, po frikë. Ue! Skojo, skojo, ka bësh karikaturë. Mashallah, o sa më bë si e fiset shumë. Si më vë? Se të simnas, moro! Më përshove zemrë përzu. O, rëmë të butrat, o kishe lasë të tujtë, sa djali mirë kësë. Nga shpia mirë? Mirë, rëmë, kretë mirë, që ka shpijë. Shpijë se di ku janë, babën e ka Spajnë burgë, mamin zdi se ka vra një dy Meksikan në 2003 metër, ka therë me thikë mami, edhe ajo është nduket ka bo facelifting, se njëfë po, që fëtyre ka. Janë arratis, kretëm, s'kam të shpis, bo, ves vetë jam rëptun. Që jam jashtë, tjertë janë në përpursi. E kuptoj. Si e ti, si shkon? Mirë, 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 ja si që shë vetë. O, sa mirë, pa se, shumë mirë, edhe ke dekoru mirë, supra ambjend, mes plajshit, qëtu. Jo, se kam dekoruar e ka dekoruar pronari, po, haj. Pse, sa shti jo ti rëptë? Kush? Kë pizdesi. Si ke le, si le njerë të që në gjimnasë, biznesi. E, zeniki, senërëm. Unë jam kamareri para ditës, asë mbas ditët, tu një më pari leshë, më kam para ditës. Sa se të zëmori ke, o njështë, o njështë. Nuk po bësha ka, Francë, me gjithë mënë, unë jam kamareri para ditës. Se të full, mërë? Po. Po të kishe të zeninë shkollë, mërë, pështë të kjo përfundu kamarjerë? Zjeda punë asë njerë, 200 miqë, 200 lekë, e mbarova dhe shkollë në lartë në djeta, prap zjeda punë. Ua, kështë e djali ma inteligent, më rëpë, tu të kretë provimit e matematikës të mi boshë, rëpë. E di, vla, e di. Dhe gjo, se ne bëmë dhe mbërmime maturës, atër e ti nuk erë dhe nuk e di se qa kishe, edhe unë e kësha lëmë për mbërmime në maturës, të falenderoja, se ti e mbanë mëndë, ti erë dhe nga Laçi, atër e unë vija nga Saranda, edhe, ma, mirë që na bulizoni se ishim nga rethet, ti au tregoja vëndin gjithmonë, po unë s'kisha që vëndin tregoja, ma bulizoni në toshin, edhe budala që mësonë. Po. Qështë të kam thënë, kur falemderin më në dur, që të falenderoj me shpirt për gjitha do vite që më ke dalë për Zotë edhe më ke tërguar shumë për të të. Po ti e djallë inteligent, djallë fleri, mërë. Unë jam i lungë tërë që të kam pas klasë, rëpë të motrat. Ma do më falësh se nuk ullem dotë, do të shërbej shampanjen, sepse jam... Kur së ullet tënë, rëpë më ullë me mundë si të rëpë si asaj, kur masën për nare tënë. O, rëpë të minoj, e minoj rëpë si të vend, ves për ty, o, si kanë. O, jasaj, kur masën matë mirë tënë, ves për ty.
Po e minove, më lë mua pa punë. Jo, a i gjithatë 250.000 lekë shqiptarë. Rëpë të motrat s'ka shansë, rëpë. I ke bakshesh së atërë. Jo, Franci, dëgjoj. O, bakshesh, o, si ka pasë këtë dorë. Dëgjoj, vlaj, këtë do të aqerasur. Do lë gjithë rogën e muajt, e do të të bëjdhe unë ndërë njëtë, se ti më ke bërë një mindere. Të e ke nga unë. Jo, më rëpë, me mësira... Ka që marë në muaj, kjo bënë 350.000 lekë, po... Do të qeras me gjithë mëndë. Po s'ka shansë që ka me mësë rasti se s'le jonë, s'ble sedra, s'ble fratzbosim rrëna zjokësit. Kjo sedra jo dhe kjo. Po si t'ka vajdjeta? Rëpët e motrat, o, zigan, këna punu, rëpët, këna punu. Ka hec mirë. Më falë që të pjesë, po nisem nga konfidenca dhe gjimnazit, nga shëqëria. Në biznesa, po ato që po mendoj unë. Ja më rëpë, ku kam kohë për dokumenta, ta që menon ti më rëpë. S'kam kohë me marrë dhe firmës, du firmës atje, hap disa këto, hap disa në... Ato rëpë, ato, jena lodhë, jena stresu, po rëpë mirë në ka jetës. Po pse duhet rezikosh ka shumë, Francë? Po... Ti e di o zigan leku, kote sot me rëpë, ta shtë... Arsi pashaport a rëpë të motrat. Shkon kudo e futesh kudo rëpë, si Amerikan pasaport rëpë. Po po të leko zigan të hapër kretë dyrët, po s'po të lekë shofin si barbon, si legendrat. Po mirë ti ke leket ashi. Po kështu jeta, mbarë të esën, apo jetoni qetë, ta një që ke bërë leket? Se dirë, ti më thujtë për vete e ero zigan. Ne mblidhemi gjithmonë, shoqëria gjithmonë. Shoqëria e gjimnazit, mblidhemi familjarisht, familjarisht vinë ata se unë su martova kur. Si e martu, rëpta? Jo, edhe me atë, e mban mën Violetën që kemi pasë të klasë, ishim të lidhur, mbarova e shkot në lartë, më la, se s'po gjia do të punë, më tha duhet shpi, duhet të ashtu. Se kuska, se kuska, pra ne djemë të mirë, rëpte motrat, që shtu vujnë, rëpë, pra ne duhet që kur masë, rëpë, pra ne unë kam gëzjetë si tjetë, rëpë, se jesë që shtu, pse kujta se s'ka nëvë, më rëpë, kër kisha 2000 lekë sepë, kush ma ka pjerdë, më rëpë, kër kur s'ma ka pjerdë, sa mu shtu, lekë fillu të ma pjerdë, s'tash vetë ma pjerdë, rëpë, po ja pjerdhën para, rëpë. Ti gjithë këtë djallë, rëpë të motrat, 2 metra djallë, intelizent, i kemë su krejtë shkollen, e të kanë bërë ty pordë, o do t'i vrasë, rëpë. Jo, më kanë bërë pordë, po më kanë degeneruar, më kanë ullur në një pikë që nuk dua më vetën. Jam 36 vjeqë, nuk kam marrë njërë një nëndës në jetë, dhe punoj kamarierë. Po pëse s'ke zhjetë punë, po rëpë? Loj njërzve, do me thënë. Pëse s'ke zhjetë punë, pijër, qëtetë? Qëteta... E duen lekë, duen miqë, duen 5.000 gjera. Po, Dela, a shion në i fije jetën, rëpë, sa bënë? Nuk e shioj fare, Francë. Fare, asin gjë. Ri kotë mbyllur në shpi. Baroj punën, iki, nuk kam lekë tekstualisht të bëja zgjë. Ti qëfar bënë, më thuaj në gjë për vetën. Ti e shion jetën, Del. Pa ka shumë si ti edhe unë, rëpë. Po, pse më, Francë, ti ke lekë? Unë e bëjnë, a i s'kam lekë, vëllë. Kam lekë, rëpë, po, kena bëa gojnë, o si gante, kena sa fyta, rëpë, edhe jena zithë kohës rëzik, rëpë. Unë kur flesë ju më lesendë, rëpë, kur flesë ju më flesë i shturëpë, nuk flesë ullë. Nuk flesë tritë si kretë dynja, më flesë i shturëpë. Flesë leon profesionalit. O, më rëpë të motat, që shtu flesë ju më. I erë dëshvrava si dhe të shorën, se erdhim trebit në tretë në atë, që të thashë se në erdhe në rëpë në hesë shafe. Silda. Eshtë i dashtore prej konvikti që a bërek me si i se ka bunë. Edhe më ka geca, jo rëpë, se është vajzë e fujt me këshu, më ka geca të të derë. O, dëshvrava, rëpë, të rrisë që shtu gjithkos. Unë jetoj sot për nesër, o zikat. Se unë e ka marë parasysh si këtë risë, kur e kam nisë rrugën e lekut shpet. Edhe e di që së është e mirë. Pse më shpirë t'i vlajt, ti thore... Pas këthem, do t'i ndjetro kur i kam dhonë gazra. Po këtë më falë, të të bëj një pjotje më përgjithë sinqerisht. Betëm ne mi këtu. Ja vlenë gjithë të rezikje që ke marë për lek? Kur i shof lek në darkë, shpi i rëpë, thëmë po më rëpë, ja vlenë. Masë ne i rëpë, kur shof njerës tjerë që dalin, sheshin, festojnë, kanë fmi i rëpë. Unë zbëjt do të fmi i o zigan. Se nesër pas nesër mund në dhe i fatkesi i rëpë. E nuk është joj familjen. Largo zot. Është jetë e fështirë, kësë kam zedhë unë rëpë. Do doja shumë rëpë. Se unë t'isha në venin tanë, e ti t'isha në vend temë rëpë. Po pse t'jemë në vendin të në të vindë, më vrasin mua? Unë s'kam t'a katë t'ashtë si punaut e ti përbëndë. Jo, zikam, dhe farsh në sensin që do doja shumë t'isha si ti rëpë. Ideali zhjutë, që kam su njetë. Po vërësisht se punon kamarjerë t'jo, zikam, dhe pëtë unë do doja shumë jetën t'anë, rëpë. E shion atë lekë që e merë, je i lirë, s'ke fri kur del rrugëve me makinë, rëpë. S'ke fri me dalë me sesh, me gëzu, me festurë. O, Francë, edhe për ty nuk është vëndë në ndryshosh, vëllë. Dilë që jaroj mua betet me e zikët, kërkoj u fali, ose nuk e di si zidhë një këto punëra, edhe thuaj do e i gjdore dhe mba lekët që ke, edhe
sikur të të kushtoj gjysmën e pasurisë me lekët që ke, nuk është kurrë vend të ndryshosh, mund të ndryshosh, mund ta ulësh agresivitetin, s'ke pse ti je gjithmonë agresiv. Mbrapje ke që atë. Fal. Po, një sekondë se po flasim. Ke pse je kaq agresiv gjithmonë? Mund të qetësohesh, mund të relaksohesh edhe ti. Hajde rri me ne. Ke shumë drejt. Ne mblidhemi gjithmonë me ata çunat me Julin, me këta të gjimnazit. Rrim, bëjmë muhabet, qeshim, shijojmë jetën. Ke shumë drejt. Ka mundësi sa kemi. Do ndryshojmë. Sqaro, sqaro me njerëz, mos i gjithmonë agresiv. Skepse, skepse agresohesh gjithmonë me njerëz trans. E ke pas si vogël të. Sa të thoshi një fjalë, më të vogël që agresoheshe. Më jep fjalën që do ndryshosh. Do ndryshoj rrobat të motrës. Më jep fjalën, më premto që nuk dësh më agresiv. O, për kish lasë, ndryshoj zigan, rrobat të motrat po. Rob dërshoj, Rob. Rob s'ja maj si kam qenë. Po i sjetë. Po që një qakishe? Po vla. Jo, e kisha me zotrinë se ka po. Një rengjin aty. Po. Erdi ideal me makinë, po t'i shtërmëroj pa dashje të dyja dyjert e makinës. Të dy dyjert e rengjit t'i futi brenda. Pa dashje. Kush, po, Rob? Po pa dashje më i që... Kush, po, si ka, po, qish përrejt? Po pa dashje... Qish përrejt, po rengjit? Po pa dashje... O, kush e staj që ka të shurrejt? Franci? Rovja jam. Po, erdi këtu. Dilini para në logara dhe bëni duke sikur që aksident. Po më tërgonde mua sa lek ishte. Dhe duke si aksident dhe mos haroni. Shpeti.